Mandati i tretë kuptohet ka shumë më tepër përgjegjësi dhe mbart edhe peshën e dy mandateve më parshëm. Patjetër qytetarët i kanë pas sy dhe shpresat nga Partia Socialiste. Në fakt e vetmja forcë që ka provuar me vota që ka më shumë shanse të ndryshojë Shqipërinë. Dy forcat e tjera në fakt janë si en komunikuese. Në 2017-ën LSI-ja mori disa më pragmatist nga PD-ja, cilët u larguan prapë në 2021-ën edhe u reduktua me 4 deputet, pra 1/5 të asaj që kishte mandatin e kaluar. A është Partia Socialiste më e mira e vetes? Edhe fakti që opozita është totalisht e pashpres, mund ta ketë atrofizuar edhe pak Partinë Socialiste. Do ishte dhe do reagonte shumë më mirë dhe Partia Socialiste, do kishte ekipe shumë më të sakta, shumë më politike, më transparente, në qoftë se do ta ndjente frymën e kundështarit e veshit, po e shikon që nuk kanë shanse, sidomos me dy figura të cilat ricikloi sa dush. Unë mbaj mend që kur unë isha pak a shumë sa kam djalin sot, filloi Sali Berisha. Do bëhet djali im për të votu, edhe do jetë prapë Sali Berisha, kupton? Po dera pas ka të njëjtën kozgjatje? Nuk e di. S'kam bënë kalamat tash. Jo, kam bënë po. Tash dera ma ka qenë 98-ën që është ministri i agrikulturës. Pastaj kryetar bashkie. Po ka pas edhe Gjermania, paktën t'i bëjmë të trejë. 16 vjet Merkelin edhe nuk ka të bëj. 14 vjet Tony Blair. Ka kontribuar në këto vite mashtranca për ta dobësuar opozitën, qoftë edhe përmes Lulzim Bashës dhe me marrëveshjet që ka pas me Lulzim Bashën. A ka mashtranca ka bërë maksimumin që të jetë vetëm e fuqishme. Tash nëse quhet mëkat që ta bësh të gaboj një parti tjetër politike, në politikë nuk është mëkat i madh. Unë di që Partia Socialiste sot, ndryshe nga 2013, fiton e vetme, ka më shumë vota se sa në 2013, më shumë se në 2017, dhe është një forcë që sidomos me kundështarët që ka përball, në qovë se PD-ja do tjetë realiste, se unë LSI-n prapë e shikoj si s'është asë 1/10 e PD-së sot, kështu që nuk duhet marrë, do më thënë, e merë peshen, dhe kjo është fatkeqësi e madhe që me 1/10, 1/15, se nuk e di sa e kanë me deputet raporti me PD-n, del Ilir Meta dhe duke si diçka e re, se është aq keq PD-ja vetë, kupton sa keq është PD-ja, që ka 15 herë më shumë deputet se sa LSI-ja, se i ka 60, kështu që 15 herë më e madhe, dhe bën lajm Ilir Meta.